Kryetar, fillimisht apo na tregoni si jeni me shëndet? Që thëmë vërtetën, me shëndet nuk jam keq, po kam qenë pak më mirë në të kaluar, për mirë po duke mos i ndenjur vetit e gaqem, gjerat janë përkëtsu, dhe të thëmë vërtetën, mjeku më ka preferuar pushim mjekësor për shkak analizave dhe terapisë, mirë po duke parë rrjedhat që po ndodhin për hir të mbështetjes dhe besimit që kam fillimisht në zbash, po dhe respektit të madh që kam edhe kodër të bashkimit sindikatave me këta kolegët federatave tjera, edhe pasi që këta me kishin parë se mund të jem kryetari këshillit grevist në kodër të BSPK-s, duke e parë se e cilët janë edhe njerëzit tjerë në këtë këshill që janë njerëz meritur, e pranova edhe për kundër këtyre problemet më jashëndetësore, që t'jem bashkë me ta, që t'ju ndihmoj atë sa di e mundem, që në mënyrën më të denjë të mundur t'i përfaqësojmë zërin dhe tash po thëmë e krenari jo vetëm punëtorve të arsimit, po dhe zërin edhe punësurve të shërbimit publik, do me dhëmë të njerëzve që marrin paga nga bugjeti Republikës Kosovës. Kryetar, pse vendoset që nësim dhënësit hynë e grevë? Po kësaj radhe përsëri ndihemi shumë më të fortë nga se kësaj radhe jo vetëm mësimdhënësi dhe punëtorët tjerë në sektorin arsimit që nga qerdhet, pastaj edhe mësimdhënësi po se po administrata Universitetit të Republikës Kosovës edhe të tjerët, po janë edhe shërbyrësit të tjerë civil që janë pjesë e kësaj greve dhe është krenari për ne, po thëmë kuptimin se BSPK jaman fund është dukshëm me efort tani se dikur dhe zeri po është i përbashkë. Dhe ne, ajo që nga ka gëzuar është edhe të tjere që nuk kanë qenë, por të sigur të ato tjena jo, e kemi edhe administratën e nivellit qëndëror të ministrive, e kemi administratën e nivellit të komunave, policia zjarfiksit nuk kanë të drejtë ligjore, por e kemi mbështetjen e tyre të fuqishme, edhe të doganave dhe të tjerve, kjo ndodhë nga se kërkesa tani janë të njëjta. Gjdo kërkesa që e përmendë Zoti Ujkulli, apo unë, apo ajë tjetëri, janë kërkesa që vlinë për të gjithë antarësinë, pra të gjithë shërbysit publik, dhe ato që i kemi thënë qindra herë janë, ligji për paga të jeti punuar me ne dhe në dakordimin pajtushmëri me ne, të dim qëfar ligji është dhe të mos pojnë pa kufi si që po e kanë zanat jo sot një nesër. Të kësa ne përgadishim për grevë dhe edhe Ministria dhe Kryeministria e dinte se do të shpallim, Ministri Shpeshlja doli me dy gjera, tha ligji pagave po shkon procedura dhe ligji shërbyzve publik pashtu është përmbyllur dhe njërzit tanë nga Federata e Shërbyzve Civil e kanë siguruar në rrugë dytësore, sepse asë njëri nga këto verzione nuk në ka arë zyrtarisht dhe e kanë parë se është ligjë që cenon funksionimin e duhur, e të regullt të shërbimit civil, qoftë ati lokal dhe qëndror, dhe këta i kanë bërë me koreagimet dhe unë mendoj se Ministri Shpeshlja edhe për ligjin e pagave, edhe për ligjin për shërbimit civil, duhet i thrasë sindikatat gjithse, nëse nuk më shetët diçka për t'i parë, qka ka në to, për t'a kërkuar edhe pajtushmërinë, sepse ne prezentojmë gjithë punësorit sektorin publik, dhe edhe po deshëm nuk guxojmë t'i themi po, pa e parë një ligji, sepse edhe ligji për pagat është kthyer në mister, është kthyer në mjegull, nga se duke u tuar me autobus, duke u takuar me njerëzit për ditë, pashë njerëz dhe me erdi keq kanë filluar t'i nxjerrin kimika dhe letrat e të bëjnë llogari sa do t'ju bjen paga. Ma dje një ditë në autobus një kolegë me tha, bravo, urime, kryetar, jeni angazhu, po ja sa po më del paga, dhe unë e pyta, mërë vla unë atje kryetari, si s'po i di këto, ku po i din, e o bëtu që atje o bëtu, dhe me tha, që ditërsh tha, shteti ka thonë 120 euro vlera e koeficientit. Gjithë kjo është bërë që të luhatët mendimi në base i antarësis të gëzohën, thojnë e mu për mbi ka roga ka qkaz dhe të mirën tash sa për ju bjen roga. Kemi lutë kryeministin Kurti që është kryeministër i shtetit tonë, që e ka zgjedhë ky popull për të bërë ndryshime. Çmimet po lëvizin, ligji po vonohet. Ndihmoj sektorit publik, të gjithëve, arsimit, policisë, zjarfikësve, doganave, shëndetësisë dhe të gjithëve, me nga 100 euro, për t'i përbaluar me letë, pak me letë të qmime. Dhe Zonja Nagovë si thotë, pëse zbashku s'ka thonë 200-300. Kjo është ironi e saj.
Ne kemi kërku 100, sepse jemi të bindur se qeveria vet ka deklaru ka pare, mund të realizoj këtë kërkes, drejt filloj ligji i pakave. Po ti kishim kërkuar 300. Lirisht, dikush ka pas drejt me më thonë, pikrisht mu, po i lyp 300 me bloku qeverin. Sepse 300 për 86.000 njerë që punojnë në tërë sektorët është i pamundur, por 100 është i mundur. Ne jep 100, ulemi bisedojmë, themi po për ligjin, edhe shëndetësia dhe tjerë, edhe pastaj nuk kemi të lashe. Ne këtë dërmisusin legjore e dërgumë si hapin e parë, dhe qeveria Kurti leta di, në të kaluarën, kur s'ka pas ligje të shqiptarët, po ka qenë kanuni, kur janë përplas me të keqë dy familje, dy fshatra, me gjithate, në otë burash e kanë pranu pleshnarin, dhe ne i përmendim pleshnarët me emra, të cilët kanë qenë pranushëm dhe janë mundu që të qetësojnë situatën. Në shekullin 21, Kurti dhe qeveria ti nuk e pranojnë as këtë pleshnarin me termin e ri ndërmjetësus ligjor, i cili në emën BSPK-s i është drejtuar hajde të ulemi, nuk e kanë përfill. Dhe vetë ligji i grevave thotë, kur harxhohet edhe mundësia e fundit, shkohet te greva e përgjithshme. Kryetar, kur jemi te ligji i pagave, me që përmend, prej shoqërisë civile ka pas teori që ekzistojnë se po hartohet në atë mënyrë që prap me urrëzu prej gjykatës kushtetuese. Çka nëse ndodh i njëjti sen? Ky do të jetë skandal i radhës dhe t'ju them vërtetën përveç shoqërisë civile edhe të sindikatat, ata që e kanë përvojë të madhe. Po them pas se ndonjë sindikalist antar, do të jetë i entuziazmuar. Ma dje ndoshta ka dikush që kur i sheh kritikat e mia thot pse po bën ky ndoshta qeveria mas më fol ky e ke zhbon sa më shpejt ligjin. Un po them dhe kemi dyshime e frikë edhe në kuadrin e federatave sindikale, edhe te ne në zbashkë edhe te tjerat se ne mos ky ligj me qëllim, pasi që mbahet kaq në mister, kaq në heshtje, mos është duke u punuar që ti thonë opinionit, ja ne e punuam, lëshohen defektet, prap, të cilat i ka goditur kushtetuesia dhe mos është ky një skenar që ja ne bëm, që sa i mirë bëm, asimtarët mu gëzu, mjekët të tjertë mu gëzu, e kur vjen puni, atë jemi ja bëm me sy dikujt, dhe kur ja bëjnë me sy dikush, del që e qënë të avokati poplit. Avokati poplit e dërzën e kushtetuese, kushtetuesia e shtynë tre muj, pas taj tre muj, dhe në fund, thonë, e, ja, ligji këthejet në zero. Por mos me ndodhë, kush gënjim ka që madhë, sepse çdo gjë mund të ndodhë, keqe, ne kemi thonë, qeveri, jepja këtyne njerëzve nga 100 euro bre, se me këto paga e kanë vështirë. Dhe aq më tepër, qeveria vetë po thotë, vjeshta do t'jetë vështirë, dimri do t'jetë mërësisht ma i vështirë. Nëse është kështu, e me qëto paga që e kanë hu pa të forcën blerëse, ne kemi bërë do analiza, ajo që është ka mund të bletë vitin 2014, bje fjallë, me 350 euro, të është duhet një 600 euro. Sekretari i Ministrisë Financave dje kërkoi listën e mësimdhënësve që pritet të hyjnë në grevë. Gjithashtu ka pas reagime prej shoqërisë civile për mundësinë e përjashtimit të mësuesve që hyjnë në grevë, mundësinë e përjashtimit prej punës. Si komentoni këto zhvillime edhe a ka relevancë ose krahasim të drejtë rasti vitit 90 ku regjimi Miloševićit grevistët i ka largu nga puna? Po, unë ndoshta nuk do të bëja krahasime të tilla sepse kjo qeveri jam i sigurt spakut nëse mendon drejt e pa inate nuk e ka atë qëllim që ta bjerë veten të krahasohet me dikë. Por presionet e tilla, unë po them, në 20 vitet e pas luftës, sepse kam qenë vazhdimisht aktivist sindikal, mu më kujtohet që mati kur nuk kam qenë kryetar, arsimi ka qenë një muaj në grevë. Arritjet kanë qenë të vogla nga greva, greva është përmbyllur me një arritje të vogël, por nuk ka pas asnjë ndeshkim ndaj asnjë njeriu që një muaj ditë nuk ka qenë e proces mësimor, po ka qenë në grevë. Unë e mbaj mend tash dhe flas me përgjithësi në kohën kur unë isha kryetar dhe kryeministri ishte zoti Haradinaj. Kemi bërë grevë të rija që e din krejt opinioni, ma di kemi këngullë dhe si kemi zanësu e lasoret. As një sekund, zoti Haradinaj dhe kabinjeti tijlë nuk e kanë shkuar as në mendje e as nuk e kanë thënë e le mo të qëllin vendim që këta njerës që janë në grevë të ndeshkohen, sepse ndeshkimi t'il është kërcnim, është tendencë për t'i friksuar njerëzit që t'mos bëjnë grevë, por nga ana tjetër,
edhe me kushtetutën e Republikës Kosovës, edhe me ligjin për grevat, edhe me ligjin për organizimin sindikal, edhe me statutat e sindikatave që bazohen në ligj, po edhe me konventa ndërkombëtare, greva është mjet i lejuar ligjor, kur greva organizohet si duhet, para lajmërohet me kosi që është kjo jona. Dhe një lajm i tillë me interneta, unë besoj që është një tendencë, hajt në statutën. Nuk mund të më bindë dikush dhe zguxoj ta bindë as vetën se qeveria Kurti e ka këtë ide. Përndryshe nëse ndodh kjo, do të jetë rasti i parë pas luftës Kosovë, do të tregohet se qeveria Kurti po tenton të ambyll gojen sindikatave dhe grevistëve. Mu me vjen mirë se një pjesë edhe avokat të nderuar kishte, madje po unë me emna që ndroj kesh, ishin dy avokat që thanë se ne jemi të gatshëm që në një vullnetare t'i dërgojmë lëndët gjykata duke e mbrojtur greven. Dhe ajo që më gëzon shumë është se edhe zoti Begjet Shala, që në të kaluar nga njerë me ka thumbuar dhe ka ditë me kritikoj mu dhe si ju kam i dhëruar kur, po unë e kam bërë dhunë në një reagim, tani doli ishte në nivel të detyres si zakonisht, këj përsoj njeri i ndëruar dhe tha se këj veprim i qeverisë nuk është i drejt, nuk është ligjor dhe na mori në mbrojtje që ja di për nderë, po edhe të tjerëve. Dhe dikush thotë, po edhe opozita nuk po na mbron ne, sepse nuk kemi kërkuar një gjë të tillë, por opozita besoj për hir të votuesve vet, për hir të gazetarëve dhe opinionit është e detyruar të thotë ose mirë e kanë ose keq. Dhe ata mos ta konsideroj dikush që na kanë marrë neve në mbrojtje, por për ta ruajtur autoritetin e vet si subjekt politik e kanë thonë se kjo që ka bërë qeveria, gjithsesi një sekretara, ushtruese sekretara, po kanë plot, është jo ligjore, është shkelje edhe drejtave elementare, edhe drejtës për organizim sindikal, edhe është një veprim që nëse qeveria Kurti e bën leta din, ne po kërkojmë edhe një kafshat bukë më shumë, e ajtë na ndalë krejt bukën, pastaj edhe e kaluara ka treguar se kur njerëzit janë me barë kënë thotë, nuk logjikojnë shumë qartë, sepse e keni pa dhe në jetën përdishme thëjmë, a, bema dhe bukë njina të një të kalëzaj, edhe me mësu, edhe me lezu një liber i undë, nuk e kupton gjysën, po kur këta njerëz e shohin se në vend që mi javdhon edhe një kafshat bukë, për javdhon alë krejt bukën, unë po thëmë qeveria Kurti nuk besoj që do të bëj këtë gjë, sepse do t'ishte rast i parë në historinë pas luftës, në një sistem që po pretendojmë që është demokratik, dhe po të bëhet kjo, atër Kosova nuk do të quhej demokratike, as në syrin e qytetarëve, e as në BE, ku për ditë po thëmë se po kemë qëtë më shku. Me lyp me shku në BE, ku i kushtojnë rëndësit ma dhe drejtës sindikale, drejtës njerëzit, ma dje, mediat kanë pa dhe për të qeshqës që neve na dukën këgja, pa rëndësi, ata jepin shumë rëndësi, e sidomos grevës dhe dialogot social. Të cenohet e drejta për greve e dikujt në një shtet, BE-ja këte e pret me indinjot, dhe pas taj mos thuj një pse raportet e progresit për navin ka së të këshia, për navin se përja bojmë vetë yzmetin. Pra, dialogu me sindikatat, zgjedhja e qështjive të mundshme, ne nuk përthojmë se si t'ullim brenda një ditë do zgjedhën qështjit, se janë ligjet që kërkojnë procedura, por 100 euro, këta vetë përthojnë kur ma mirë, budget ma të mirë s'kemi pas, e ishë qërë. Ngritje ekonomike ma të mirë s'kemi pas, dalin të tjirë dhe këta nuk e demantojnë, të ka pare të palume që themi në dugazhin, pare të palume për rinë banka e kërkesa tona, nëse ka para një pjesë tyne, Lete mbështetin kërkesa tona, edhe e kam thënë edhe në media dje, një lutje për Kurtin, mëse bëftë për ne tjerët, hatri i djemë dhe vajzën në policinë e Kosovës, që e kanë dërbërë pushimin, që përrinë gjendike dhe shmerije, që e në duke sakrikuar shindetin e vetë për qëtë Kosovën tonë, le ta bëj hatri tyre, le të filloj me razimin e kërkesa tona, sepse këto kërkesa janë edhe të tyre, për ata s'kanë drejtë për greve. Le t'ja fillon me policin dhe hatri tyre edhe me ne, 100 euro, të ullemi për ligjet, na duhet ndështë një javë dy, arrim marveshje dhe zdo që qëtësuhet. Me presione, gjerat vetëm do të përshkallëzohen. Kryetor, ekziston një hendek i madhë paga në mes profesorëve universitarë edhe mësimdhënësve para universitarë. Si ish mësimdhënës i cikleve tullta. A me ndoni se diferenca nuk du duhet ishte ka që modhe? Shqeqoni, nuk e kemi një tradinë sindikat që gëzohëm për cilin do që arrin, arrin diçka nga kërkesat,
Që të mbërtetën, shpjegimi im është mund të mos jetë shumë profesional. Kjo ka ndodhur nga se pa dashur, edhe pse edhe kështu, ashtu e kam ka njerë këtë emërtim se jam ata me këta, në kohën e kryeministrit Thaçi, rritjet e pagave ndodhin me përqindje kogja të mëdha. Ishte një rritje kur unë ende nuk kam qenë kryetar 50%. Dhe ky 50% shi, ndikon shumë të pagat që edhe atëherë ishin më të mëdha se këto tjerat. Bie fjala, të paga e mësuesit 200, ndikoj nduke më pak, por ishte një ngritje. Të pagat e profesorit universitetit që edhe atëherë kanë qenë normalisht në basë niveli vazhdimore më të mëdha, ai 50% shi, dukshem e ngriti atë pagën e tyre. Do më thonë, kjo ngritje është bërë në basë vendimeve të qeverisë, pas ta erdi edhe 25 që të kjo paga e madhe 25 që ka, do më thonë, një jashtëzakonisht madhe, dhe kemi një situatë tash kur profesorat e nderuar në fakultete kanë një pagë të tillë, të cilën ata nuk e kanë bërë, po vendimet e shtetit. Qeverive të caktuara, dhe kemi një dalim kogja të madhë. Këtu asë një mësimlënës nuk ka reagime pse profesorat e fakulteteve e na. Por reagime të arsyshme kishte kur desh u bë ajo loja që për ta thyrë sindikatën, kur institucionet atje personat X në momentin e fundit u munduan me ndon me dalun koeficient mësusin e ndëruar klasor me mësimlënësin, gjëja se e kemi bërë ne, ne derin sekundin e fundit koeficienti ka qenë i njëjtë, sepse punojnë njëjtë ndërtesë. Qeveria me qëllimet saktuar, jo krejtë qeveria Aradinaj, e bëri këtë loj, pasi që ne qëndruam greve, pasi që janë bani morët, hajti shalla këta prishin e me veti, kishte levizje tila, nuk e më shefi, një dole më se duhe me mësusit, dhe tash më gëzën fakti, i shalla bo qashtu, zonë e në gafë si thot, sepse ky ka qenë insistimi joni, ne i kemi thonë, hapi parë me pranu ligjin e pagave është, që mësusit e ndëruar të jenë të barabartë, dhe qka ka ndodhë verzionin e kalumë që thanë, jo, nuk është i uni, ku e kanë marë, të ndenë e barazim po, po hekja o asimtarve e bo njësa mësusat. Kërkesa jonë është dhe mbetet, ngritë numrin e koeficientit të mësusit, bëjët barabart me asimtarin në shkollat që kemi thënë filore dikur, shkollat e mesme dhe e kanë, dhe këta kolegë tanë filore janë pajtuar, që ta kenë pak më shumë koeficientin, kemi luftu shumë të qerdhet, sepse qerdhet janë shumë keq, e natyra e punës e tyre është shumë e vështirëve që ata që janë aty e dinë, kemi luftu shumë edhe për punëtor teknikë ndimës. Flitet për pagën minimale, ta nga banë do të bëhet 260 e tjerë. Për momentin, shumë nga punëtor teknikë nuk e kanë asë vlerën që po e përmenë qeveria pagës minimale 260 euro. Këta njërë gjetojnë me pagë më të vogës e 260. Shpesh herë dikush që nuk e dinë punën e tyre, unë kam punuar 32 vjetë e nënçmonë, pa punëtor teknikë ndimës. Nuk mund të funksionojnë shkollat. Por a mendoni një shkollë që nuk pastrohet një javë. Fëmijët tanë nuk do të kishin ku të hynë, sepse janë fëmijë që kryjnë letra, bëjnë pluhën, vinë nga lagjet e ndryshme dhe sjellin aty edhe pluhin. Punëtorët teknikën ndimës janë disin mushknit e asaj institucioni dhe është gjëna dhe ata janë njerëz dhe ata kanë familje 230-40 euro. Kemi luftu shumë që ata të kenë një pagë shumë adinitoze. Dhash zoti edhe u bëtë, dhe i shala më zotë bëhen fjallë të zonis në Gafci, unë do të dalë në këshilin drejtu ustimin dhe do t'i thëmë, heroj i ditës së sot më zonja në Gafci, që ne i paska bo koeficientat edhe matë mlej se sa kemi lypë ne. Kush dhe që i bënë? I shala kjo i bënë matë mlej, sveshlja edhe pak matë mlej, e kur shkojnë të kurti, i shala dy fish matë mlej, gëzona kur i shasim tarë duke busqeshur dhe thamë, jo mundu une, po këta janë matë forë që une dhe e bënë, sepse une nuk du lavdata, une jam për ta, dhe po thamë, ti ishë duke e parë besimin e tyre. Të thamë vërtetën, ishin edhe medjat kur hyra në shkollën me njëmën të matë letërësisë tonë, Gjergj Fiksta, dhe njerëzit filluan të ngritën këmbë dhe durë trokasin me hyrjen time. Kjo me bënë që edhe pse jam i smurë, edhe pse udhëtoj për ditë pe i Prishtinë, edhe pse besa kam debate në autobus ka njëherë ko gjatë në zeta pa fajin tim, edhe pse nga njëherë më bërtasin rrugë se eja do të ketë grevë, shumica e di që më kuptojnë se jam detyrën time, shumica më duan dhe respektoj, e ajo që është më e madhja që nga që jërë dhe universitet këta njerëz më besojnë dhe kjo u tregu me 2 prillë, kur njëru në anime më votuan dhe u ngritën kam në durtrëkitje kur thanë se edhe një mandat, kjo me ka bërë ashtë ndirë dhe këj besim që e kam të antarësia nuk ka gjë në botë që më ndryshon, ma ndje edhe kjo së mundja ime që po më përsjelë, së po më ndryshon,
dhe do t'jemi t'il deri momentin e fundit. Antarësia krejte bëse për kesh leta ti. Nuk do t'i tralëtoj. Qka t'thojnë ata? Do t'bëjmë dhe greva do t'zgjot gjërsa thonë ata. Ose gjërsa qeveria thot, hajde një bura qëtu, tap, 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 dhe i krym punët që jemi duke i bërë. Kryetar, e kemi parasysh rezultatin e nëndënzve të në PISA. Keni deklaru se mësimdhënësit nuk duhet të testohen. A mundim na tregu fillimisht pse mësimdhënësit nuk duhet të testohen edhe kush është përgjegjës për këtë rezultat? Zbashku apo Ministria e Arsimit? Pyetje shumë me vend. E keqja në Kosovë është nga se disa individ për të hyrë në hatër qeverive. S'po thom vetëm kësaj qeverie. E disa të tjerë për të treguar, dhe unë po që ditëm Kosovë, kur media ose shkon dikush media, thotë jam ekspert i arsimit. Për të qenë ekspert i arsimit duhet të pas shkollë. Një shkollë caktuar që të bën ekspert. Gazetar, ka shkollë për gazetar. Une, edhe pse 30 vjet jam sindikat, une nuk pranoj me ma që dikush në televizion ekspert i sindikata. Jo, se duhet me kry fakultet studime për sindikat. Une jam njëri, një veterani sindikata. Pse e thashta? Sistemi arsimor në Kosovë pas lupte. Ashtë për bal, pa fajin e mësusave me eksperimente. Jënë që do njerëz atje që kanë vendosë, thujnë, dojnë me marë modelin e Kanadës. Ku mund merë modelin e Kanadës, Kosova, që dojnë nga lufta, me gjysën e shkollave, pas lufte ka pas shkolla në kontinjera. Një 3 vjetë. Vjena i tjeti i thëtë Finlandës, ku mund të shtyjmë në me Finlandën. Ne duhet të shtyjmë me Kosovën. Pra Akademia Shkenca në Kosovë, me mashtin, me profesorët e prindve, me profesorët e punëtorëve të arsimorë, është dashtë ullën dhe të bëjnë një strategi zhvillimit të arsimit brenda kushteve tona. Jo të kemi në kurikull tema për shkencën që ka arrit një Japoni, e në shkollat tona lavdohen njerëzit, thë të kemi një kabinet kompjutera. Letë shkojnë media do t'i shojnë se ata kompjuter, janë ata kompjuter të e falun me njerë pas lufte. Dhe thujnë, kemi bërë angazhime për t'i qasur shkollat në internet. Besoni, shumica shkollave po kanë internet, po internet ka drejtori dhe sekretarja. Nëse ti e keni laptop dhe dënë me zhvillu një simsimore në katin e dy, s'ki shansë, se s'ki rjetë nuk qëllje të asi, dhe a kanë shkollat tona projektor jo? Unë e kanë thënë mija herë, edhe ministres edhe në publik. Nuk bëhet luft e fuqishme me shkumës dhe shpuz, ka kalu shpuza dhe shkumësi. Kur kam punu në të dhe të njëten, po, se ka qenë në situatet e ndosë, në letat kemi punu që shkemi ditë dhe lufta ka qenë me mbajt arsimin gjallë. Por shekull një stëni, kur gjithë shka pëndran shpejt në teknologi, na mirë me nxezin nxënës, ka pe shpuzën, ka pe shkumësin, e nxënësi, ju nxënësi. Thmija 3 vjesë për e mërë telefonin, po du të meruj telefonin për i thmive, se po din ma mirë se onë, e tash kur shkon shkollë, shkolla për te nuk është atraktive. Pra, shteti duhet japë më shumë atë për mjete, që shkollën të bëjmë vend ku nëzënësi shkon me dëshirë, ku nëzënësi përveç mësimit klasik do të ketë edhe momente kur e shprej talentin e vetë, dikush në sport, dikush në dramë, dikush muzikë, dikush si poetë. E jo vetëm shkollë, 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 qantat me nëzipojqojnë, ka 3 libra për një landë për me fitu dikush para, matematika punës, matematika kjo gjushtipe, punës gjushtipe, është shumën e qartë lezimi letrar dhe gjuha, dhe më thonë gramatika, se s'mund të përzijen. Fletoria punës dhe në zonë që i ngratë, si dhe mos klasë duhet, dhe une kam shtepin lagjën e shkollës, më mdhime në ta thmi, a i ngratë i duhet mami e se babi dhe i të shkolla me që me ato. Edhe tash dikush delë, thëtë zbashku i ka fajet edhe për qantat, jo bre, asë si marujmë qantat në asë librat, asë nuk pyten për librat, asë nuk kemi pyt për kurikullin që bithojnë këta, e krejt boti kemi thonë plani dhe programi, kurikull, qka kurikull, kur është plan që a kime sfjegu. Dhe qka është një tragedi këtu? Deri tash, e shala tash është nëru, tekste shkollore që masht i pyte, që i zgjellë autort, që i zgjellë shtepit botuse, që i zgjellë recenzentet, vetët mashti. Dhe ta shtënë, librat nuk korespondojnë me kurikullin. Dhe me thonë, kërkesat e kurikullit janë tjera, kurse asimtari i thotë faqe 20 nuk kam se mjes. Dhe ta shi thunë, thunin zënzve të gjindën në internet. Nuk uzojmë këte ta themi bashkëpejt, se në zënzë që është thmi, hinë internet duke e kërkuar mësimin X, mund të takuat në faqe të ndaluara,
kërsheria e ndalë dhe ajnë eventin një dukimi mund të ketë një funksion kritjetër të degenerimit. Pra, e tëra duhet zhvillot beteja e parë në shkollë. Me laptopin, me internetin, me projektorin dhe kur këtë bëhej, nxënësi me knasi do të zhvillon të orën. Mësim dhënë si thot për një liçe në fund botës, nxënësi veç e percepton këtu, po kur e she, i mbetet si gjurmë. Letërsi, krej shkrimtar të spjegohen, ndo një shkollë e ka ndo një fotografi, nxënësi e din e emnin një shkrimtarit letërsis shumë transishëm, por mjaqit 10 shkrimtar ta përzin. Bova ki fisht si thot Naim, Naimi ti thot fisht. Këtë duhet ta hekim. Si mund ta hekim? Duke dhënë shumë a shumë jetë që shkollat tona të jenë përgatitur për shekuncëni. Por, jo duke i shohë mësusat në publik, sidomos disa që janë knasë me pare me projekte, disa i shohë mësusat tonë. Me qëllim që të krijohet një ambient i tillë dhe pastaj të dërgohen BE-s, Bankës Botërore, ana një projekt për përgatitjen e mësimdhënësve shekuincëni. Nga pas lufta deri sot, qindra trajnime janë bërë, asimtarët ju ka arë shpirti që tu trajnim mas trajnimi, më vonë, vetë mashti ka thonë, pjesa dërmuese e këtyre trajnime dhe i tash nuk kanë qenë funksional, hajde tash trajnimet e tjera. Mashti duhet me vendosë edhe cila trajnime, cila tekste, dhe ke atë i pranoj njerëzit punë, jo na, zbashku nuk pranoj njerëz punë. Unë e kam obligim, sepse ata në shkruen se janë antarë zbashkut. Unë dhe shokët e mi, kolegët e mi në zbashk. E keme obligim të imbrojmë këta njerëz të tilë që farë janë. Por unë e kam punu 32 vjetë në një shkollë, ko gjatë mirë në pejë, 8 marsi. Shumica mësimdhënësve ka një gjelozi pozitive ndaj njerëzit tjetrit kush pa del maj mirë. Bile mësuset dhe mësusat. Po thëmë një figurative, kop pej natit, mi dalë klasa vetë ma e dëpë sa ti. Se cili asimtar, unë edhe sot krenohë me nëzënësit e mi që kanë arritjet më lavë. Qytet, thëmë. Kësit përmend një emën, thëmë, e a i nëzënësi jem. Asimtori është më i lumëturi përveç për të mine vetë, mës të bëmë jo korekt, për nëzënësit e vetë që ti dalin të mirë. Nuk duhet sharë mësimdhënësin publik, por duhet dërguar inspektorit në klasë, për t'i monitoruar, me pas qështë po s'vjegon, sëpse asimtori mu, ja mërmenja që është mirë, e është kesh. Dhe, të pytja ju testi, e kam thënë dhe po e thëmë edhe në këtë mediat në ruar, sot jemi gjallë në zbashku, test me shkrim për punëtorët arsimit nuk do t'ket, sëpse është nënçmus, degradus, dhe i ben pik pytje, pa nevoj, dijet e ti që i ka marrë në fakultet dhe diplomen e ti. Nese, ka dyshime, le shkojnë inspektorët. Dhe dekeat nuk i marrin, mësusin punë me shtin test. Ai testet i ka kry duke dhënë provime. Nëse është vërtetuar që është i dëpt, atëherë duhet bërë gisht nga fakulteti i edukimit. Këta janë produkt një fakulteti. Por jo mi thonë, hajde, kush do ta përgatis testin? Kush dhe a lejo, nuk lejon së bashku në nëshmim të tilë, si kur bëhet testi maturës ose i semi maturës, hajde në zënë sa resht, para me ndëni asimtarë të Kosovës të bërë resht, në një salë, kush dhe t'ishtë ajë që dhe t'i thëtë ejtë i Moskopjarë, kush dhe t'ishtë ajë që dhe t'i formuloj pyytjet, kush dhe t'ishtë ajë që dhe t'i kontroloj pyytjet, cilët janë ata njerës, kur ne kemi doktora shkinca në arsimë, që fakulteti edukimit, kur dhe shkolla fillore të mesme janë gjithë master, dhe para me ndoni, dhe hajde, edhe të tjera, testi maturës pianist për delë Facebook, testi si maturës për pianist, Facebook ka tje bingi, këti është një loj, jo vetëm e kësaj tash, po edhe qeveri tjera kanë kërku test dhe se kanë bërë dhe zë dhe ta bëjnë ku, ras këta zë ata. Ata që janë nga afer me partin, jenë të që aty, kështë e po shkru, atje, Ramanjashar është jo një pojnë, një qenë pojnëa. Se atër punohet një farë shabloni. Edhe unë si zdi hi që këshyri, a, pytja 3, c, Ramanjashar, citja, një qenë, se unë ja punoj testin. Pra ju po besoni që testimi mësimdhënësve mundet me degradu pak a shumë në nivelin e shpërndarjes e testet e maturës që ndohë pëthuisë gjithmonë. Është tendencjasht, është qëllim keq, është me nënçmun publik mësusin. Unë po të më njerë, media duhet shkojnë atje, së është në gjarje. Para më ndoni, popli, kur ishe mësus, aty hinë test. Pse vërlo e ke, atër, a di që dojmë e bom? Konkurs, qytetarët ndëruar, ju që punoni në shqitore, ju që shqit një molla, ju të tjërët, urë nëni, konkuroni për mësus. Testi,
kusht e kalon, çësht e kalon, o mësus. Mësusi bën një rrugtim të gjatë për me marrë diplomën, sikur edhe profesionet tjera. Madje tash është pa master nuk bën, në kuadër të rinjës pranohen. Në 10 herë që këj mësus, kur ka qenë student, ka hynë test. Te këj profesor provim me gojë me shkrim, te këj tjetëri. Kur i ka kry krejt provimet, ka hyrë dhe është dashë përgatitur shumë edhe për diplomë. Diploma është dëshmi se ky është i përgatitur për tregun e punës në sektorin e arsimit. Ky e ka dokumentin. Nga brenda bëhet vlerësimi i mbrendshëm drejtorit dhe të tjerë. Test as ka pas, as nuk do të ketë, këtu i thash çka mund të ndodhin. Por testin e vlerësojmë me të drejtë, nënçmues dhe gradues. Përveç në Shqipëri, që është bërë po ashtu me hile dikur, asnjë shtet në Evropë që është demokratik nuk bën test me shkrim, se do t'i nënçmonte njerëzit. Pra mendojnë profesione tjera. Edhe në shëndetësi, lufta në shëndetësi është mjeku i mirë me shpëtu jetën. E jam i thonë mjek, hini në sallë që aty, hani plëcon e testin. Çka i duhet nëse del me 100 poena e pacientët atje nuk din mishnosh? Mjeku pranohet mishnosh njerëzit, ne pranohemi me punu me nxans. Letë shkojnë inspektorët, dhe une po e thëmë në këtë media të ndëruar, ne të argumentohet se një mësus është i dopt, dhe ju ka dhe një hapsirë kohore 3 muj mu përmisu. Nuk është përmisu, ne nuk e mbrojmë, letë largohet nga puna. Ne dojmë kuadrat forta, por jemi të bindur se pjesa me malë është e tilë, fajt i ka sistemi, fajt i kanë kushtet, unë e thash, edhe në shekullin së të ne, me shkumës dhe shfuza. Dhe besoni kam punuar dhe i kam marrë këtu. Nga njerë janë dhe shfuza që shkumës, më falë një tabele, nuk janë ndru me vite, kur janë nisti me spjegu e rshet shkumësi, e lëshën një farë muzike të mërshme, sa 10 minuta nuk mundesh me këthyti në zëndësit që s'kanë faj në gjendin e më pashme. Të kemi laptopa, të kemi projektor, të kemi mapak libra, të kemi ma shumë, shkollat tona nuk janë sigurta. Kush do në hynë shkollat tona? Kush te ketë edhe ma dje ka pas raste, kur prindi x, i dhënum, o hi klapa klapa ne për koridore, ka qelë dirë dhe i ka thënë mësusit që ka një zez. Kjo është degradimi i profesionit. Shkollat tona duhet jenë mbrojtur nga institucionet, shkollat tona duhet vizitohen nga policia, kjo nuk është policia huj, është e jona, djemë tanë, vajza tona, ka qenë të merë kur ka ardha e policia tjetër, së ditë pëse, të vizitohen, janë thmi i mund të habiten me marë najthike, najbokse, najkësi, të vizitohen, të halakaten që thëtë popli, të mirën ato mjetës a e tajnë të pak tjekun. Prindi mos t'i thëtë mësusi, a i mësusi, po t'i thëtë mësusi është i yti, sepse kemi raste kur mësusi nuk mundet me spjegu orën, ne duhet t'i kritikojmë të gjithë. Kemi pasë në video, kur e venë e si kletë mësusin e ngratë, i cili zgudzën me përdur asë një masë. Ma di kemi raste, alo, du me që në gjithë se i ka piskat pak shumë, s'ka flejtë thëmija gjithë natën. Ku me ditë pëse s'ka flejtë? Dhe tash, zgudzën mi bërtit, une jam kunder dajaku. Një teme, në 32 vjetë s'kam përdur dajak, por jam që të ketë regula, jo në zonë që me arë që shdo një veshur, telefonat pëse në klasë? Telefonat në fijok, telefoni kujdestari i shkollës, pritë zëtë ka raste familja, allo drejtër, fëmija jem, po vi për marë, e jo prindë pjun, ka përdore, po vi, që ka di unë fëmija i kuj është. Në borët e shkollës mund të zhvillohet edukata fizike prej vizitorëve nga anash, sidomos me gjimnazë e klasë të larta, mësusi do me mbrojt në zancin e rejin, kërkush nuk e merë me shpallë heroj, qëhet edhe prindi e rejnë mësusin, besa ka pas raste në disa shkolla në zancin e ka rejnë mësusin, edhe prapë në zancin e kanë prunë qatë shkollë. Qëpar autoriteti ka pas pastaj kjo mësusi asë mësusi? Dhe neve në kanë rebre, po nëse mësusi ta hinë një shuplak, është shumë keq, është shkelje e profesioniteti, po në publik ofendimi të ka bëmë mëj vogël, ju ka bënë nxënësit, se sa nxënësi mja i mësusit. Është prindi me ta hi shuplak në qytet, është marre, prindi keq. Po mja hi djali prindit me diskurze, ka po jetë prindit. Pra duhet të arrujnë figurën mësusit dhe shteti duhet t'i le fjallë të mëdha, ndaj mjetët që shkollat jenë pajisura, ndaj mjetët që t'kemi inspektor profesional t'ju ndimojnë mësusave, ata që nuk duan, janë të këshin, nuk duan përmisohen, shkojnë shpe, mësusat që janë shumica absolute në nivel dhe bojnë garë me njën i tjetërin t'inez, kush po din ma mirë, kush po spjengon ma mirë, të stimulohen, testin me shkrim, leta mbyllin në arhiv, sepse edhe kur për thëmë këtë media, do t'i dhënohet zoti Popovci, zonja Nagovci, se une, sarë bëhet pytja, une i thëmë kështu, ata pëthojnë, jashare për përdorë fjallën test, se na kur s'kemi thënë për qëllime tjertje. Jo, kur s'dë t'a përdori më,
Po, le ta fshin nga koka, në qëfar do mënyre, se do të ketë test me shkrim pasimtar. Sa të ka zbashk, e zbashku nuk jam unë, zbashku jam krejt asimtar. Nëse ata tentojnë, ne do të dalim publikisht, do të thëjmë. I lusim si më dhenë, si ta bojkotojnë, test me shkrim s'ka. A manet, le të na dërgojnë inspektor në shkollë me pa që shpo punoj. Kryetar, kemi parasysh faktin se një pjesë e madhe më si më dhenëzve janë edhe pjesë e skenës politike. A mund ndodhë që punëtorët e arsimit të ndahen në dy grupe? Pra, ata që dëgjojnë qeverinë dhe në të vërtetë nuk mbajnë greva, ashtu siç po trumbetohet nga tabori qeverisë, dhe grupi tjetër që vazhdojnë greven duke ju dëgjuar juve, e që potencialisht, sipas deklaratave të qeverisë, mund të penalizohen. Bazuar në përvojën e viteve të kaluara, tash po bëhet viti 9. Ne kemi qenë vetëdijshëm gjithmonë se brenda nesh kemi votuar SLDKs, PDKs, nismes, pse jo, AKs, vendosjes, madje ne kemi votuar edhe subjekteve jo shqiptare, sepse brenda arsimit të Kosovës që e kanë pranuar Republikën Kosovës ka edhe Turq, Bosnjak dhe të tjerë, edhe ata janë antarë tonë me drejta të barabarta. Asnjëherë ne kemi këtë vedije, asnjëherë nuk kemi pas përplasje, sepse në organet e zbashkut nuk zhvillohet debat partijak, i kritikojnë partitë cilat do, dhe të gjithë janë një zërit që të mbrohen kërkesat. Pse jam ka që sigurt, nga se asnjëherë nuk vendoset në nivel qendror, Ramani dhe të tjertë, por një gjithmonë vendosin bas kërkesave të antarësisë. Unë e thashtë edhe njerë, nuk besoj që ka një njëri qash me influencë në Kosovë që do t'i detyron të përvullnetin e dëshirën e tekat e ti tërë sistemin arsimor me hingrev, po t'ishte ashtu unë s'do të rria kryetari i zbashkut, po do t'kandidoja për deputet, sepse janë shumë dhe do t'ma epnin këtë vot, edhe isha shku kësha fol lidhje pa lidhje që aty, e nuk do t'isha në këtë situatë, kur jemi mbrenda flakës, kënejna vlion barku pse po ndodhë greva, sepse kemi punu gjithmonë për arsim, këndej për plasjet me qeveritë që shpesh her janë të kanjoze, por po them, gjithmonë e kemi dëgjuar vullnetin e antarësisë sonë. Ata votojnë se cili për partinë vetë, nuk kemi përjashtuar në kalumen që qeveria në pushtet të provoj ka pak me dëtë vetë, tash mund të ketë ndoshta proba të tilla më shumë, por edhe Kongresi i Zbashkut, që ka qenë publik, edhe greva një orëshe që ishte me 12 maj, edhe fillimi i greves dje me qerdhet dhe asimtar të gjithë në shkollë, unë po them, jam mahnit dhe nuk e kam prit një qaqë shumë. Kur kemi shku në shkollën Gjeshfikshtas, se ende nuk është fillu mësimi dhe asimtar, do parasit e në tjetë në nënshkruen, marrin do një detyrë shkojnë, dhe me thonë, rrali shek krejt asimtar dheri një shtator në shkollë, por atë ditë kur shkuam, të gjithë asimtar të ishin salë, të gjithë ishin edhe dërtërkitje të reguan se ju erdi mirë që shkova. Ashtë një unitet i shkelqyër, një unitet që është kërjuar me besimin e ndërsjelë. Antarësia e din, pavarësisht që mu më thujnë se jam ata, zakonisht me kanë tanë më shpesh me Thaçin. E kam lavdu Thaçin jo pse kemi pi kafe, a jo pse ma ka bëndë një ndërë, se asë një ndërë personale, unë po thëmë thmini, kam shtepi, vajza me masterin që është dashtë punoj dhe i kanë thënë në fakultetin, Hajizeka punon, një shok e ka marrë, sepse kishtë një shgenjim të në atë shkollë, e ka marrë për të punuar në odën e hotelieris, e ka një rogë modeste, sepse a i s'ka mund si tjera dhe paga i shkanë më tepër në autobus, por e njën vetën që po punon, asë një thmi nuk e kam punë, po t'isha me ndo njërit. Tash, shkoj, ashimi si shte ma kryministër, mu mbetën kujtim të mirë dhe respektoj për arsimin që ka bërë. Erdi Isa Mustafa, kemi pas për plasë e respektoj shumë, se disa kërkesa na i realizoj. Erdi Zoti Haradinaj, po të mos ishte ai ligji për vitet 90 që asimtarët e atyre kohëve shpërblehen në pension edhe me një shtesë për hirtë atë vite dhe unë nuk muj, do të isha njeri më i paftyrë me thonë pse tash nuk o kryeministri s'ka bërë kurrë gjë. Ka bërë, kemi pas përplasje me të, kemi pas grevë, por tash, kur ata, e, ky ka qenë me ato, ky është me to, edhe me Ponin, jo ka që marrëveshje me Ponin, se kom qëkru unë në pëdrëmë. Marrëveshjen me Ponin, unë dhe Zoti Sylla e kemi nëshkru para medjave dhe kërkesen për marrëveshje ja u kemi dërgu, të gjitha subjekteve politike shqiptare. Sepse, delqin fushat para poplit e para simtare dhe ishin,
nëse vim në qeveri, paga do t'i ngrisim 30, kjo e ngajke, si thëj ke kjo 30? Automatikisht në Ferizaj, Angilana, ku shkoj ke partia tjetër, se e kish një këto, për me mor do vota thëj ke, ata të tjere thënë 30, nëse vim pushtet në 40, na kur vishim na udhëheqësi sindikal, kur vishim cili do, ke thonë që a ka qenë emocion edhe ajo ka qenë fushat, është e normale, sepse një duhet bazuam në realitetin i cili nuk e lejan. Qka bëm ne? Këndodhe dhe tradit edhe në Evropë dhe në botë. Sindikatat janë më të afërta, atje janë publikisht, të na nuk jemi më të afërta. Po i thamë, vëvë, këti, hajde një nënshkruni që të kërkesa. Të tjeret nuk deshen, ma dje po ju tërgoj të vërtetën, nga jetë që kam po pastaj, edhe Zoti Aradinaj, edhe Zoti Kadri Veseli i këshin Iran pishman pastaj. Ska pas ta kem që s'jem shku me qatë letër. Edhe si thon që ja, thisha, kërministër, qërë në nëshkrimi që të mu që ta njerës tash, po më thujnë, e, ti e ke në nëshkru që ka është tash. Edhe nuk i vinë të fort mirë, por e lidhnim për fjallëve me ate. Po të kështë e thonë edhe vendusë, edhe me ta e këshim në shru. Pra ndaj, asë nuk jam me panin, asë kam qenë. Unë jam me kërministrat që i livojnë arsimit, që nuk e shuajnë arsimit, që respektojnë arsimin dhe që e bajnë derën hapur për dialog. Unë e thash, edhe në të kaluarën, kur s'ka pas ligje dhe njerëzit kanë qenë pa shkollë, e kanë majtë odën e burrave qenë, kur ka ardhë një pleshnari i njoftun, i ka bashku të dy paltë, për mos mu bo ma keqë. Ky as greven, as protestën, as këtë pleshnarin me emërtimin e ri, që ka i thëjnë tash ndëmisus ligjor, dhe e vetë ligji për grevat tëtë. Kur arxion të gjitha këto, sindikatat kanë të drejtë të shpallin grev, duke e paralajmruar me ku. Ne kemi paralajmru me ku, krejt mediat e ndëruar kanë qenë këto, mësë thëjnë, nuk e kemi ditë, krejt mediat e kanë qita ditë u shpall greva. Ma dje, krejt viti ka shku, ka greva, do të ketë greva, o kuku, do të ketë greva, do të ketë greva, kemi bërë që mos me pas greva. Dhe le del dikush në mas nashon, po le thot, hajde bëni që shtu. Nëse është për të mire në antarësis, po, vesh jo me thonë për hirë të atëlevët, mos bëni greva. Jo, për hirë të atëlevët, anaj 100 euro dhe hajde të ullim për ligjin. Se kjo atëlevë janë qëta njerëz, atëlevë pa njerëz nuk ka. Për hirë të Kosovës, edhe unë po e thëmë dhe njerë, për hirë të policëve. Që e kanë të mërësisht tullë të paket, që nuk kanë sigurim shëndësur. Hajde nga ka marri nati dikujt për neve, për hirtë policisë, hatri ty në netë në epe dhe neve ka 100 euro, letë ju thot njerëzve ti, ulluni. Nëse i pengën dikush, i aprishtimin e donit, ne ti thujnë zotit i kullit. Nga këshili i grevizë dhe nga sindikatat, x-i së mirë me ardhë, edhe pse se ka drejt, le shkojnë ekspertët tanë, le shkojnë ekspertët atje, le t'ja lidhin krytë që dhe populli, edhe që dhe gjithë dhe të rgullohet. Nëse ata presin se ta heku rogën të qesë rogën, veç e acarojnë situatën. Moskoh shalkuren e individit që mundet me vendos, mja nalë buken dikujt. Unë Moskoh shajtil, e uroj që asë kërkusht këtë qeveri mas tjeti til, sepse prapë po thëmë, këta po Po u mundohem ja u sigurua dhe pak buk, e mu që dikush paradimit mi anal krejt buken, une nuk e kësha këshilu, asan mikun matë madhë, e leket qeveri që është e publik së Kosovës, është edhe imja, është edhe sektorit publik, dhe më starojnë se nga kështë sektorit publik, nga asimtar dhe të tjertë, nga mjekt, bukur do vota i kanë marë, sepse 51% që nuk është bo hava në qelë, po është bërë kanë njërës tonë, cilët kanë pritë ndryshime, dhe këto ndryshime duhet parë. Nëse është mëndu për këso ndryshime tila, kuku për një. Kryetare, në fundin e intervjisës kësha dasht me relaksu pak më abetin. Dhe isha mi u pytë, sa qeveri keni rëzu, edhe a do të arëzoni dhe qeverin kurti? Përbis, unë dhe zbashku nuk e kemi rëzu asë një qeveri, unë e kam thënë në disa emisionet televizive si person po, u a kam njërën figurative, u a kam plas barkun të gjithë kërë ministrëve. Po thëmë, nga thashi që ma pak kom mujt dhe për hirë të opinionit që e për qelë edhe këtë mediat të ndëruar, dikush të ashtë me thashin. Jo, nuk jam, se po tisha, do t'i kisha punë të më mirë, por nuk kam mujtë mi aplazë barkun të thasit shumë, sepse kërkesa tonë i ka marrë shumë seriosisht, e ka dasht me argumente, arsimin dhe po them, ka pas një moment që arsimtarë që arrojnë kur, kur e është përmend nga a i vetë 50% që,
dhe fundi ndërkombëtar i ka bo kufirat gati me shku, i ka thonë jo. Ne kemi shku, unë s'kam qenë kryetar, ka qenë Indjeri Ali Shavanaj, unë kam qenë komision, e kemi lut. Kryeministër Mabre, zbrite pak se, s'po dojmë me qenë na, nesër më thonë, ka thonë, a keni marrë këtë vendim? Jo, a unë, jo ti. Kam thënë 50% edhe nuk e shkeli fjallën ndaj popullit dhe asnjëtorëve kur edhe nëse shkojnë ta. Edhe e kam boj fjallën. Edhe po them disi edhe me fatash mi bo grevë, s'ki pas qysh. Pastaj, në 2014, me fillimet e angazhimit tim, kemi bërë kërkes 30%. Tri herë brenda ditës me ka thirë edhe na ka lutë. Po të lutë i asnjëtorët se 30 smuj me përbalu për krejtë sektorin publik, letë jetë 25, që është e natyrshme. Sepse edhe në sindikat është një vije kuqe, ne lypim më shumë, por është një vije kuqe që mire vesh me antarësin, se nëse qeveria e thot këte, na thojmë pak jo bre, kështu që, por kem të drejtë nga antarësia me pranu, se antarësia përmes organeve na e cakton vine kuqe, nga cila për të zgudzojmë shku. Dhe ku shkonim 30, a i thëke, qërë një bre se shkon, po 25% se nduhet për gjithë. Ne këtë 25% e kishim leje nga antarësia, i thëjshim jo bre, asi, shkojshim fëllshim me antarësin për gjerat që i kishim, dhe pastaj u këthejshim ndëruar, kryeministër, po 25%. Kërkesa tona kanë pos pranu shmeri nga aj, edhe të zuti Mustafa. Dhe e kam thënë në media tjera, kur ne fëllshim, kur e shike që është pa mundur pak, hetohi një keqardhje, edhe thoshte si në familje, më bre Rahman, më bre se s'muj valohi, ose Radina e ka thonë, o Rahman jashori valohi, që ka që nuk muj. Por nuk e kam shil diren, ma di edhe kur e bënim nervos, ma di edhe kur shkrunim media, se une nuk muj më paragu kur dikush mungutës, mës me mungutës se mungutës i kërkan. Por Aradina i nga ka ngutë shumë pak, e ka përmenda të rëshojnë, unë me njerë kom reagut nesit. Edhe ka thonë, une, tha, nuk e kam thonë me të keshë, po njerëzit intelektual ju me sha, thash po vëna. Ky e blokon, ky përmenda emna, ky thot sindikatat jenë të kapur, atë mëgjiturat, ngulfaturat, a ne. Sindikatat e njejta që i ka livdu, zonja në Gopci, kam qenë kryetari sindikatës, kur i kam bërë grevë qeverisë Radina, jo, unë pa antarësia dhe unë e kom lejtë greven, ka thënë mësusa s'kanë fajtë se këtë qeverisja e soli zbashkun drejtë e greva e cilja është legjitime. Për të njëjtin shërë, për ligjin e pagave. E qësh po bënd tash, apet për ligjin e pagave, kjo nuk të qenë ka legjitime dhe unë qenë ka manmik, pëse të kërë dikush tjetër në kryeministër. Asë njëherë njëtë nuk me duhet kush është kryeministër, nuk ja u du personalisht asë hajrin, ishkon mirë asë shërin, por, kur është fjalla për antarësin, unë ja u konon besën dhe për e thëmë edhe njëherë, edhe pse me këtë shëndet, edhe pse u tëj për ditë. Ja u kam dhënë besën dhe ju kam thënë. Nëse vjen momenti kur e shoqe më tuti dikush, po thëmë kushtimisht, kam i mbledhë organit, kam i thonë, pra ndaj kështu që me qenë se nga shëndeti jam dëpët kështu që, dhe kam e shku në shli. Qoftë edhe mës me pas buk me hongër. Por besimin që e kam kaq të madhë të antarësia. Dhe mu, po ju thëmë vërtetën, vjen mirë, kur i vizitoj, ose kur i dërgojmë deti se e meritojnë 5 ditë pushim, dhe tjertë na shojnë, i dërgojmë e parët që mbledhën nga vetë ata. Dhe a disa ishte emocionale kur pjat njerëz më thojnë zoti trujt kryetar është hera parë që jam ndeti. Për mua është madhështi dhe a disa është krenari, se unë jam njeri thjesht, unë nuk jam su me pas palate e limuzina etje, unë jam su me muhen, sepse jam rritë në një familje që më ka shkollu dhe më ka bajt gjallë në naime me duar, me punime dure, që jam su me se falë dhe se du se falë. A disë farë emocioni është edhe krenarije kur atë njeri ja kemi vërtë mundëm. A disë është krenari kur njerëzit atë jem ljusin me mu fotografu të gjithë. Apo të protesta 20 majit. A që u lodha në protest, ma shumë u lodha kur nuk kisha qësh me shku, kisha me shku në detyra, kur qindra më simlenës më lutëshin me komuna mu fotografu. Këtë respekt, këtë besim që ka ndajmeje, nuk e tratoj për kur gjënë e botë. Qoftë kjo qeveri, qoftë ajo tjetra. Sot jam kryetar. Edhe ma kanë bo, po thëmë kushtimi shërin që mbon tash edhe kryetarit besë për kesë në këtë situatë shëndetësore, tash do të angazhohem pa të keqen e kërkuj, pa i natë kërkuj mi mbrojt edhe interesat e federatat tjera, sepse janë kërkesat njëta me zbashkun, njëtat me policin të cilet nuk kanë drejt me bugrev, edhe kam një bindje,
mos me hidhërohet kryetaria e Federatës së Shëndetësisë kjo që erdhi tani. Biseda me mjek, që i dua shumë dhe po mbjen puna me shku te ta. Ata kanë një mendim tjetër. Madje në të kaluarën ishin mjekët që bënin zhurmë e angazhime kanë njerë më shumë se na për ligjin e pagave. Ata ishin të zjartë, po më çudit kjo heshtje e mantelbardhëve tash. Nuk është lufta për 100 euro këtu, lufta është për ligjin e pagave. Po u bë ligji i pagave i dëpti. Do të bëhet më i dëpti për mjekët, sepse me ligjin e kaluar mjekët kanë pasë kogja koeficientat mirë. Dhe po a bëri dikush ligjin e këta nuk bëjnë zë, përgjësia do tjetë ati që thotë se i kemi punë të mirë në shëndetësi. Mjekët nuk pajtojnë një gjatë tjilë dhe unë mendoj se edhe mantelbardhët duke e parë situatën, se shpejti do të në bashkan gjitën, kemi mbështetjen edhe tyre, policisë dhe gjithve, edhe unë mendoj se do të dalim faqebardhë, por i lutem Zotit që qeveria ta shë situatën dhe të ullet bisedoj me ne, që t'i japim zgjedhjet meritore, e të pranushme, e të maskojmë, sepse duke ikur ditët greva edhe për shkallëzohet, pastaj do t'i kemi në zënë si në shpe, pastaj problemet lindin dhe zbanë gjithë një matë madhë. Për të mos ndodhur problemet matë madhë, është mirë që qeveria që tani në vend do t'ja unali pakat, letë thotë, ullënoni të ullemi, t'ja filloj me zgjedhjen, e mund shmi e parë është 100 euro. Hajde ligji, tap, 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 shkon, e atëherë ligji dhe nëse vanohet, ne kemi mbrojtje, në argumentin mbrojtës. I themi, antarë, dhejtë bëjt ligji, që ka 100 euro, nuk janë shumë, pa i kemi, qeveria ka vullnet. Edhe pastaj gradualisht, sepse ne nuk më kërkojmë zgjedhjet për një ditë, çështjeve. Po, e para ma e mundshmja, pastaj gradualisht çështje tjera. Kryetar, e fundit, e përmendëm maherët udhëtimin pej Prishtinë me autobus, e përmendët edhe faktin se shpesh ju pysin rrugë po edhe në autobus, për çështjen e grevave, kur po fillojnë grevat, edhe e përmendët se për ju thrasin baba i grevave. A është e vërtet që për ju thrasin baba i grevave edhe pse? Ky emërtimi baba i grevave doli rastësisht në një titull, në një medje, pa asnjë qëllim të keq. Po e kishte thënë gazetari nga fakti se kur po ndodhin grevat, unë po jam në radhë të para të greves, ose vazhdimisht po flas për grevat sepse e kam këtë detyrë. Opinioni nga njëherë, jo për medjave, medjat i respektoj shumë, jo pse jeni këtu ju, por opinioni, qeverit për mes telialave të vetë, kanë arrit aty këtu, ta shpërndojnë mesajin e gabuar se Rahmani është taj që e vranë e këfjel arsimin, që nuk është të vërtit, Rahmani është vetëm zë i antarësis. Në besoni është zë dhe po ju marrë një shembull në këtë media të ndëruar, sepse të media dhe në biseda me njerëz nuk fshehti asgjë, edhe pse shokët më kritikojnë se nga mund bazështia dhe sinceriteti ka njerë po më kesë përdurin, nga se një analist kështë thanë që shpjohet heq profesorat e tjerë, njëri që ka deklaru se ja kanë falë notën matematikë, për besma kanë falë, por jo nishin dysh, po këtjera ti kisha nota fort mira matematika, së më ka shku dhe asimtoj matematikës, ma ngrit ke, së më ka shku në kuptimin, jo nuk e kam ditë për 5 ose për 4, nga 2-shi, 3-shi ma bënd të 4 për hirtë suksesit, por në janë tjera e din të tjera. Dhe baba i greves mbeti nga një titull, dhe pastaj u shpeshtua kjo dhe mua nuk më pengon, unë e gëzohem që më quajnë baba i grevave, më base kam qenë më shumë zë i grevave, nuk e kam bërë greve në asnjëherë vetë, po me zërin e antarësisë, në balë të grevave dhe aktiviteteve tjera do të qëndroj, e lusë opinionin të kuptoj drejtë se nuk jam aj që i bëj shërë Kosovës, vitet 90-ta, edhe para tyre, edhe vitet tjera, ata që me njojnë edhe din, peja, ajo pjesa dugazhini dhe tjetë e din, se gjithar jam munduar tjep një kontribut modest për Kosovën, edhe si asimtar, edhe në vitet e luftës si sindikalist, edhe si aktor besa nga pak, edhe si autor tekstës nga pak aqë sa kam ditë, edhe si gazetar dikur, amator dhe jo forti mirë në gazetari, gjitha i kam bërë për hirë të interesit për gjithshem, nuk e bëj me qëllim dhe po nuk deshti antarësia diçka, nuk e bëj, kur thojnë antarësia për diçka, unë jam i thirur që t'i ruaj, t'i mbroj dhe t'i paraqes zërin e tyre ku do në Kosovë. Kryetar, faleminderit shumë për këtë. Faleminderit juve.